Po që gjakun që kena maru në Dumnicë, ai kjo konë komplikum që mua tana shumë ka prek ajo, nipi e mytë dajnë. Ky daja e kish pas grunë prej Shtutarice, po ja qet tash mesën kjo atina djalit atje, që ja kish mytë babën. E tash mesë e hallë. Kur jena shku me i marue, na ka fol gjakun për një saat, se i kish pas, se kish pas pranu gjinën kurrë. Por kur i kna ungj aty, na ka fol gjakun, tha kom me fol diçka, tha dhe grunë po du me lëshu, tha se një pas zatetën të dajt, edhe duhet që pezmetoj diçka. Unë i kom thonë, thash, vënë ke fol këtë fjalë për burë. Ka vjë para marisë, pa në fol gjakun, një herë me bo shkatresën, të na mu maru gjakun. Po gjetëm edhe aty burrat zëtë, fort, që e bum edhe aty, e quma qikën, e lëshoj dhe kështu i shkatru, po na u prekum shumë aty. Ka pas shumë vena na ka shumë ranë. Fshati Qirez në komunën e Skenderajt njihet për traditat dhe kulturat si fshat, por edhe për pleqnarët e shumtë të cilët ka. Brahim Rexhep Ajeti si një 83 vjeçar flet për jetën e tij, e cila sipas tij nuk ka qenë edhe aq e mirë. Brahimit çdo ditë i vijnë në kujtesë vuajtjet të cilat i ka kaluar deri më sot. Brahimi, i cili sot ushtron rolin e një pleqnari, tregon historinë se si e filloi këtë punë. Unë rrjedhi prej një familje shumë të vujtne, shumë të vujtne prej kena pas edhe shkombe, kena pas edhe mirë, po ma shumë prej ukupuzve kena hjek. Plak mas plake kena hjek. Prej ditë mretit, e tek te në Serbisë fare, në Bugarit, në Kralit, në Titës, e në Sllobodanin, i na ka të vujtën. E ne janë ka të vranë edhe atëherë, I kena pas dy të vranë Serbisë farë, në ditë turkë dy në Serbisë tre, të vranë janë konë ata, që i kanë vra pushtusi. U konë Ramadan Rexhepi, mixha i babës tem, u vranë në Turki atje, nuk e di, me dhunë e kanë marrë, kanë qu, nuk e di punë e tyre, që dim që u zhduk, pa gjurëm hiq. Edhe të na, U konë edhe kë, po Ramadani, po edhe Ahmet, Ahmet Tahiri, ai i kabilës tem, bash i shpisë tem, kur i ka prek krenë Serbia, e kanë lypë me vra, s'kanë mujtë, thonë u dalë në Turki, kush nuk e di vorrin e tina. Në dhunë të atyne i nardhi i kanë marrë edhe dy moshkujt tonë të nashi, e i kanë qujtë tre, një joni, një këshiza, dy të shpisë tonë, i kanë marrë, i kanë pushkatuar Janë vra në Maqedoni. Në pretekst si ushtarë atje i kanë çue, thonë jau kanë grabit do pushkë atje ku shku kanë luftue, vorret s'jav dim kërkun. Kena vujt gjithë, deri me tash, mu pe dini edhe këtë ngjarjen e tashit ma vonë, kena hjek boll, u kon një kohë e shtirë atëherë, shkollim s'kena pas, jena kon pa shkollum, jena marrë me bujqësi, jena marrë me Blegtori, tjetër s'kena pas na idare ma të madhe, veç me qëtu jena marrë atëherë. Unë për herë të parë, babën e kom pas pleqnar, edhe katragjyshin e kom pas pleqnar, edhe babën e babës, babgjyshin, pleqnarin kom ata, po baba si ma në fund, ai kanunin e ka ditë shumë mirë dhe ka pleqnu me burrat Drenicës të Kosovës. E unë tana shqytu bo hizmet në odë, kanë bo marisa në tonë, unë gjithë u kom bo hizmet si i ri, i kom ngu pleqt, Çka po thonë, qysh po punojnë. E unë e kom marrë prej babës tem. Kena bo maresa, e kena maru një gjak në Dumnicë, para 10 vjetë e qashtu më duket i ka, ato e kena marue, nipi dajnë që ka mytë, kena shku kena marue. Dy gjësa gjaki kena maru në Galicë, me Bujak Samadrec që në kanë plague, edhe dy gjësa gjaki kena në Fushë Kosovës. I kena bo maresa të në shkatresa ma shumë që sot që po shkatërrohen. Edhe para lufte i kom bo dy maresa, një gjak e një varr, para lufte. E ku morë pjesë të në në çdo dubim qashtu.